Po, barkimin. Pse ja dhe fjalën aman. Se u bo fen kjo puna e parfimit, nuk pe di mas. Çfar parfimi është Bemire? Po janë ato, nuk i ka marrë të tre, nuk e di. Njonis Njani e Versace, tjetëri është, nuk i kuptoj. Ty të kam dhënë? Antigona, jemi krejtësisht në fund këti prajmi, na kam bete edhe shumë pak. A mundesh me publiku kush i morë ata parfima? Jo, nuk kalzoj kush, vesh po kalzoj që i ka marë mision prej meje. E le të kalzojnë vetë kush i ka marë. Ashe, u që i barën Antigona Klevisis. Bravo, Klevis. Si ka marru në vla, gjeni ku doni. Pa ne ma bajmo. Zese si i gëzof, shë Antigona që me thonë mirë. Jo, jo, ula, di gjom. Ula, s'ka marru, vetëm të shefe si adha shumë. Vetëm një gjom, di gjoni njerës. Po të kishe unë, pa vetë. Gjese si jo, unë jo kërkoj ndjes për atë... Po të kishe unë njësën, se ja i bja shefe, sa një. Po mirë, së të vetëm pak. Unë jo kërkoj ndjes, më të vërtet, po e kam bo për me dhonë me kuptu a gjën, ma shumë se unë pritë, sinqerisht, edhe bane me kuptu se do të rrim pa kërhatë si kam vore edhe shumë herë se kjo mënyrë për mu kap me roba, me vjetë gjana i bojnë mu acaru shumë edhe gati edhe më sharje, më ofendime edhe bojnë mi u bo me kuptu ma shumë jo për pse unë deshëm me mërë mishku se me qenë masha jerganin tem i hudhësha të këtëni po e morë edhe timin kështu thash rrje dhe unë edhe gjithë ju mirë, a mujtë është me folë po bukosh i këmeri jerganin Antigonës tani. Ja mojnë mësaj. A mojnë me folë, be, a mojnë me folë. Folën. Se ta më kritikuan mua, kur ishe e dikë të kurikë në dritat. Kur ishe me shimi i go. A që ona, lele të klasë. Folë, maj motër, folë. Vecë kemi pas, kemi pas kësi projmi, ka shkën shumë që të koha. Njerës, jo vetëm po me ndoni, që mundeni, si thoni jo, mja me lujt me produksionin. Na jemi këto për me ju analizu juve edhe me prek më pikat ku ju me reagu. Fillimisht, po du mi përgëzu shumë Sajmirin edhe Klevisin për lojen me shërbimet se kanë qenë të mrekullueshëm. Faleminderit. Dyta, po du mi ju bo me dije që duheni me pas durim, se ju kur nuk e dini a është në mision dikosh, a është dikosh, edhe nuk është normal, unë si di qka është këmë arifet vinin dhëmë të kuqe, vetëni a është këmë mision për juve, apo më ndoni që ju kalzojmë na? Oke. Gjithë se si ndjesë prej meje. Duhet me prit, me pas durim, një dit, dy, tri, se nuk hahet parfimi, nuk desë për parfim. Jo, jo, normal. Asë nuk e në mi qu, mi shqit, mi qit në në kanë. Vecë smunën pa jorgana. E, tesh pa jorgana është tjetër punë. Vecë smunën pa jorgana. Antigona. Po shqyë kemi gazë të në ngrofën. Edhe miri prej gjonat dhe tjerëve. Sa herë që kalon të lavatriqja, kështë rogove, kapshë tjena të grave, më të grave, edhi që të telekamera. Nuk është të drejtë më të po. Po jo, po, sa herë më rogo. Jo, no, qëto, sa herë ikë me të hekë robën, në gjithë të gjithë të grave. Ma, po ti që nge manjak farë. E, po që nga vajtë në topi 100 euro në topi, vlerë. Aja, ta shumë në gjenë. Ja, ja, të gjenë dhe këtë se kisha pritë në ati. Si kisha e më nga i që nga vajtë. Starën mojë. Lek, gëzimi. Gëzimi, nga lek. Se, o, topi, ne kemi në account 100 euro topi. Nuk e din Antigonë me qarë shbo topi. Banor. Nuk e din? Jo. Shqyshyrë. O, miri. Jemi krejtë se shponde, kemi edhe një klip të fundit për juve, i cili ka të bëjmë vizitën e